Ka 400 mark ti njejin drast, thot, ti njejin 400 mark, vesh cenin ma jep, se ment m'dalin kur t'han qenë pi qefit, gjith ditën e lume, gjith natën televizor, me hongër qenë t'arroj, me fush, me shka ka, me t'vadit, me t'kosit, me drum, me nan, me bab, me grue, me cull, qenë me t'u hongër. Dimi mark, kapita, që dimi mark, që të si t'dush, bërën, ka u, shirë bura, shirë një bura kulturën e popullit ton ka ja kanë nga e ona, shirë një burat e ton ka ja kanë njësë me rëshit, me qka ja kanë njësë me humor, në Kanadë, edhe në Meksiko, edhe në qitetet e Amerikës, New Jersey, e Washington, e New York, e Florida, këtë june, puhashin qenë, edhe në ashtë i duhet mu bo që ashtu si ato se në, në këmi me të keqë. O bura, neve në ka metë në kësan që ajo punë dhe qëndë mi hongra, e që ajo në ka metë në kësana, qirat në këti kimi pitisa po, me shkollë filore në regull, me shkollë të mesme në regull, me program arsimor në regull, universiteti mua flak për shkon, kejtë punë janë nun venin e vetë, studentat kanë kalu për morin mësim, profesorat ja kanë njës me dhonë mësim, ato kanë shku me ra kanë ra në atë shtratin, ku janë tu kujtu për mësimin e mesrit, shka me spjegu atu, a mësus mbi krije, në vend se me dhonë mësim janë tu morë për diku i mësim, do qështu janë tu punu, do janë qëndë. Janë qëndë. Dimi marë ka ullin. E majzbrami, kusosët kjo majzbrami. Ja, dil matane pak, nika që ure, shëja kusosët. Ku qkoj mara burë, edhe në 150 metre matane. Kërë 150 metrë më të ne do, kënojës për hajshin. Allahumme la haule vë la kuvëtë illa billah. Allahumme la haule vë la kuvëtë illa billah. Në ditë për ditëve, kur të nojnë me ka ullë mi qitë qemë më hongër. Kanë njësë, mosu që ditë një bura, kanë njësë edhe qemë më hongër, për nështë e dikush nuk ato i pa, kanë njësë edhe ato më hongër. Allah i gjëllalu prej këtive generatave, të cilët nuk dojnë ende me kuptu programin se qish jetohet gëtë bot. Me s'pare një herë ka ullin islam harama, se ka ati mashtrim. Ato pare shka ipën harama, burri nuk ja lejon muslimoni vetë vetës mu mor me kësi gjona. Nuk ja lejon vetë vetës mu mor me kësi gjona. Këto nuk janë punë të tona, o burra. Këto nuk janë punë të tona. Qka të themi? Wallahi, pra po bojmë bej, që tërsen s'po themi, po bojmë bej në zëtë, wallahi, billahi, tallahi, ato shka kanë pi ta më lënone, se i kanë lisheri vinë, për të cilët Allahu Gjelle Gjelle unë kurani kerim ka thonë, i pasër, i filtruar të une, në gjinin e nonës, për ti o njeri, që të kam ngi para se ti të kontribojsh për veti dhe të shesh, ato bura këto punë nuk i kanë ditë. Ato bura këto punë nuk i kanë ditë. Këto punë i kanë mësu ato gjemë të cilët kanë pi që tërtomë. Këto bura i kanë mendu ato shka kanë pi të mëllëthesi. A kjo nuk e ajonja, kjo e ideja huj. Këto tomëllëthesi pi kanode, pi Skandinavije, pi vendeve qera. Këto na i kanë plu tomëllëthesi të punë. Se në Gjermani, gjëmotin dërshëm si të ketë dënja pi gurbeti që janë këtu, në Gjermani, Ka shumë qenë, jo ka shumë, po ka për shpide me këpin dje, pin një për petë. Si du një statistikisht me di 16 milion e 500 mija në Gjermani. 16 milion e 500 mija. Statistikisht si du një me di, ma hol hala, Gjermania i ka 81 milion e 600 mija banor. Në e alë 16 milion e gjimës nalë. Se këto e kanë shumë ma strafin e ma. Këto e kanë shumë masrafin më të malë se një cullë me rujtë. Gjermanë kësë mi sonë mi bo tre cullë, më një arë i si në flokë, ti binë me në tokë, më një herë. Drej kinda. Së në si fërëk? Ju kanë lënë? Tre fëmi, dilini ba, zonës?
linia, e kam fjalën për linjën e cevave të Arakoçit, pite shok të rinudhe. Ata qenë të shpia, kujdeset për to, me shampon, me banjo, me kupatil, me puplia, me ujtë nxerë, me injekcion, me sigurim, me mjek qenve, me kontrola, me kejt, kujdeset, o vlave jam, bota është ramu, kejt, ajo hemen hato, hato ramo, për tre qenë kujdeset i kushtojnë me shumë se tre thunë, për fëmijë të zgudzon mi, për fëmijë të zgudzon mi fol heq, ju shka i një Gjermani, lavdroni, a gjë kur qkoni, lavdroni, thuni ju brave, ju shka i një ngurbet në pun, a gjë, thuni ju bravo, ju jeni shumë të kulturu, vesh të vazhdojnë që ashton, edhe të thot vetë si ki për mi tokë, jetë vesh qenë të me, lavdroni sa të muni, lavdroni, në të sosën o vlapa, apo të mërzitësh, apo të sosën e të kryer, ama jo ka thonë hoxha, se shti këtë kasetën kur të angojnë notë, jo dhe ju mu se shloni notën, këta se halkit keshin, të në thonë që, na morin vesh, de, lavdroni sa të muni, a ju mësë prodhoni qenë, ju mësë jani qenë ju, asë mësë jani gjemë për shkatë bani, ju prodhoni edhe edukoni gjemë vajza, prodhoni gjemë vajza edhe edukoni ato, arsimoni ato, mësoni gjonat mira, mësoni jetën familjare, ushqeni me halal me kusht, ushqeni pika e parë, ushqeni me halal, ka thonë ja Rasul Allah, po kam dëshirë me të ti e kam një lutje, me ma plëtsu, ka thonë urna lutjën tëne, insha Allah, ta plëtsojmë. Ka thonë ti me lutë Allah, në gjellë e gjelalu që lutjët e mija të ajtë bënë kabul. Ti e mune asi që kur ti ngrej durë të Allah i të ma pranuje, sa kjo më njëherë. Këta tha, më njëherë e bënë. Lutë ju pra Allah, në gjellë e gjelalu, sa bëjrën, ngrej durë. Në ka ngrej durë të ajburë, sa. Atë blukë me tëk, të stëgjëb da'wetuk, sa kafshatën bënë halal, duajat pranuje. A i kishë mëndu se kur thuje për nga meri, o zot, që ti, daj ma lutjet pranojës, ka kështu, dush me një, për me morë dishka, dush me lonë dishka. Tha, atë i bluk me tëk, të stëgjab da'wetuk, pastroje kafshatën, shka ta shtish më barkin tanë dhe të fmiut, duaja lutja të bëhat kabuz.